Që nga fillimi i këtij viti janë shënuar 935 aksidente, ose mesatarisht çdo ditë 9 deri në 10 persona aksidentohen. Në Korrik kjo mesatare shkoi 14 persona në ditë për shkak edhe të shtimit të fluksit të lëvizjeve. Sipas mjekëve të spitalit të traumës, krahasuar me një vit më parë, kemi një ulje të pacientëve që paraqiten, por ata vinë të politraumatizuar. Vrehet një rritje e gravitetit të traumës. Domethënë një pjesë të mirë të rasteve kemi të sëmur të politraumatizuar, janë shkak i një aksidenti me një shpejtësi të madhe ose shkak i një aksidenti nga përplasja e makinës dhe e motorit ose nga përplasja e makinës me biçikletën. Kemi edhe raste nga motorët skuter apo monopatët. Por ndonë se është rritur graviteti i rasteve që paraqiten si pas doktor Zamir Demiraj, për fat të mirë fatalitetet nuk janë shtuar. Për arsye se janë përmirësuar masat dhe kushtet, qoftë në urgjencën e pranimit, apo qoftë në pavione, dhe janë siguruar kushte shumë të mira për operacionin, nuk na mungojnë materialet e osteosintezës, të cilat kanë qenë një problem shumë i madh në vitet e kaluara. Grup moshat janë ato më të reja, 18 deri në 30 vjeç, dhe shkaqet janë ato klasikat. Vërejmë që aksidenti ka ndodhur ose nga shpejtësia e lartë e qarkullimit rrugë, ose për arsye të alkoolit apo përdorimit të substancave të tjera. Analiza e ngjarjeve në rrugë tregon se traumat nga aksidentet me motorra dhe biçikleta, si dhe atyre me këmbësorët, janë pothuajse të njëjta me ato me makina.